Një vatër aktive zjarri është regjistruar në brëmjen e së martës në afërsi të zonës së quajtur Jalli e Nartës. Zjarri ka rënë në një zonë anës rrugës, në një pjesë ku grumbullohen mbetjet inerte të qytetit, pranë tregut të Shumicës. Në flak ka përfunduar një hapësirë me meturina, të cilat ishin grumbulluar ditën e fundit në këtë fush. Zjarri ka avancuar dhe për shkak të erës e cila e favorizonte, me motin në qytet i cili po përkejsohej. Forca zjarfikse nuk kanë patur njoftim në kohë për vatrën e zjarrit në fjalë, teksa ka ndërhyrë me vonesë për normalizimin e situatës. Dy automjete zjarfikse dhe disa efektiv kanë bërritur në zonë, duke luftuar për minuta me radhë për të shuar flakët. Tereni i vështirë pasi flakët kishin rënë sipër vendit të grumbullimit të mbeturinave, teksa rruga për të shkuar në afërsi të vatrës së zjarrit ka qenë edhe e bllokuar nga materialet inerte. Forcave zjarfikse ju deshtë ndërhyrin për hapjen e rrugës për të shkuar tek vatra e zjarrit dhe më pas të fikni flakët, duke vonuar edhe më tepër në ndërhyrje. Zjarri dyshohet të ketë qenë i qëllimshëm pasi dyshohet t'i ndjekur mbeturinat e hedhura nga bizneset aty pranë, të cilave ju han vendosur flaka për të pastruar zonën dhe për të hapur më shumë vend. Mbeturina këto të materialeve plastike dhe rroba, të cilat kanë marrë flak lehtësisht dhe duke u përhapur dhe më tej zjarrin. Ndikuar edhe nga ndërhyrja forcave zjarfikse, flakët janë vendosur nën kontroll, teksa situata është normalizuar mëngjesin e kësaj të mërkure. Ka patur vatra aktive zjarri të cilat përbënin rrezikshmëri për reaktivizimin e flakëve, por ndihmuar dhe nga rreshtet e shiut, edhe ato janë shuar, duke u eliminuar totalisht rreziku. Është situatë e përsëritur vatra aktive të zjarrit në fushën e grumbullimit të mbeturinave, si dhe në fushën e grumbullimit të mbetjeve inerte në Jalli të Nartës. Shpeshherë si rrëdhje djegës së tyre, ndotja që është shkaktuar në qytet me pasoja të rënda në mjedis dhe në shëndetin e qytetarëve.